Ju e meritoni të dy këtë fitore, këngëtari i njohur me Sash Donaldit dhe Romeos. Takimi emocionues i Donaldit dhe Romeos është komentuar gjatë në rrjetet sociale. Mes emrave që kanë reaguar në lidhje me këtë takim ka qenë dhe këngëtari Gena. Me anën një postimi në Instastory, Gena ka dhënë një mesazh për dy vëllezrit Vinjak. Sipas tij, edhe pse Big Brother i ka ndarë, ai nuk mundet dhe ata të dy e meritojnë fitoren. Që unë ju dua shumë këtë e dini, por tani keni bërë që t'i doj një Shqipëri e tërë me këto emocione nga më të sinqerta që ekzistojnë në botë. Dashuria e vëllait për vëllain, Big Brother ju ndau, por unë nuk mundem t'ju ndaj dot, prandaj me bindje të plot ju them se ju të dy e meritoni këtë fitore, shkruan Gena në postimin e tij.